Këngëtari Shkodran Luis Eili dhe moderatorja bukuroshe Kiara Tito kanë marrë shumë urime ditën e djeshme për shtatëzaninë e saj. Ata kanë marrë pa fund urime nga ndjekësit e tyre ku midis kanë qenë edhe personajet e njohur që shumë prej nesh nuk e priste. Një ndër urimet surprizuese ka qenë e ish banores dhe ish mikes së tyre Efi Veves e cila ka bërë një urim publik në videon e postuar prej Kiarës. Ja se si uroj ajo, shumë urime dhe një emoji të busqeshur me zemra. Kiara nuk e ka anashkaluar këtë koment dhe nuk e ka lënë pa përgjigje. Ajo i ka thënë shumë faleminderit dhe duart në shenjë lutjeje. Ky mund të cilësohet si një hap shumë i bukur që kanë bërë vajzat ndaj njëra tjetrës dhe me siguri është vlerësuar shumë nga ndjekësit dhe mbështetësit e tyre. Edhe pse të surprizuar ata e kanë pëlqyer shumë këtë urim nga ana e Efit, pasi këto janë situata që njerëzit e mirë dhe të dashur nuk mund të mos reagojnë. Madje shumë edhe kanë bërë deklarata jo fort të mira, por janë tejet minimaliste krahas gjithë urime të bukura dhe me vlerë që ata kanë marrë dje dhe sot.